The audio mission report will come formally, I think, in 2 months or less than that. Për sa u përket zgjedhjeve në Shqipëri, pati probleme të vogla të cilat u zgjidhën. Pas 2 muajsh do të jepet edhe raporti OSBE Odirit, i cili do të flasë si kanë shkuar zgjedhjet. Ishte gjë e mirë që partitë politike i pranuan me njëherë rezultatet, pati disa ndëryrje në KÇZ në momentet e duhura. Pra në përgjithësi në Shqipëri, nga zgjedhja në zgjedhje, kemi pasur përmirësime. Reforma e duhur zgjedhore duhet të ndodhë sepse ende nuk është bërë, në mënyrë që të vijë në zbatim rekomandimet OSBE Odirit, në veçanti ato që kanë të bëjnë me depolitizimin e zgjedhjeve. Shpresoj që shumë shpejt parlamenti i vendit të fillojë diskutimet për reformën zgjedhore në vend, që nuk mund të bëhej dot në 2-3 muaj përpara zgjedhjeve. BE po punon për mundësinë e çeljes së negociatave me Shqipërinë, e cila e ka të qartë se cilat janë prioritetet e kërkuara nga ana jon. Një nga kërkesat kryesore është fillimi i vettingut dhe prodhimi i rezultateve prej tij, por në të njëjtën kohë do të shikohet edhe progresi dhe ecuria konstante gjatë gjithkohës.